Mbrojtja e ish-presidentit të Kosovës Hashim Thaçit, i cili po gjykohet në Hagë për krime lufte, ka kërkuar tërheqjen. Si arsyetim pranë dhomave të specializuara, kanë dhënë mospagesat për shërbimet e tyre. Zoti Thaçi nuk ka përmbushur detyrimin ndaj Gregory Kiho, Joe Reader dhe antarëve të ekipit mbështetës, dhe zoti Thaçi i është dhënë një paralajmërim i arsyeshëm se do të kërkonin përfundimin nëse nuk është përmbushur detyrimi, thuhet në njoftimin e gjykatës speciale. Ligji për mbrojtje juridike dhe mbështetje financiare për personat e akuzuar nga gjykata speciale obligon institucionet e Kosovës, saksisht Ministrinë e Drejtësisë, të paguajnë mbrojtjen e të akuzuarve nga dhomat e specializuara. Megjithatë, nga kjo ministri bëjnë të ditur që ata kanë marrëveshje vetëm me njërin avokat të ish-presidentit Thaçi. Aktualisht Ministria e Drejtësisë ka marrëveshje me avokatin mbrojtës të Hashim Thaçit, Luka Misitiç, të cilit në përputhje me marrëveshjen i realizon të gjitha pagesat me kohë, ndërsa për avokatët tjerë potencial, qoftë edhe privat, të cilët angazhohen nga zoti Thaçi, Ministria e Drejtësisë nuk ka marrëveshje dhe nuk mban përgjegjësi për realizimin e pagesave, thuhet në reagimin e ministrisë. Tutje, kjo ministri ka njoftuar se për 3 vitet e fundit ka kryer pagesat për Misitiç, e vlera të cilve arrin në mbi 3 milionë 600 mijë euro. Për Top Channel, Leonita Bajrami, Prishtinë.